Rikthehet Kaosi në pikën kufitare të Kapshticës. Një papërgjegjshmëri e agjencisë, e cila e ka kryer formularin në grup, ka bërë që më shumë se 50 qytetarë të mbeten të bllokuar në kufi. Ndërkohë që ajo çka thuhet është se një diskutim midis palës shqiptare dhe greke do të lejojë që të kalojë kjo pjesë e bllokuar. Ky është formular i gabuar ku janë përfshirë pjesëtarët e një familjeje, ndërsa i rregullti është ky. Pra çdo emigrant që kalon kufirin duhet të ketë një formular personal. Agjencia thotë janë të rregullta. Ndërkohë policia shqiptare po policia do të në grup. Se janë në grup, janë 5-6 veta në listë dhe nuk pranojnë që të kaloni thotë. Pasolli krimin ekonomik i ka fajin ai kompanisë, na duhet ne me kompaninë. Leka deshi leka dhe dham kompanisë. Tashi policia do ta kapi krimin. Jo ta mbroj, këta e mbrojnë. Në çfarë kemi faj ne, të na dënojnë ne. Në çfarë ka faja që na ka bërë biletë, të dënojnë ata ose të bëjnë një gjë. Mësohet se kundrejt agjencisë ka nisur hetimet pasi dyshohet se mund të ketë abuzuar me paratë që u ka marrë emigrantëve. Për çdo formular, ata paguajnë 1500 lekë dhe duke i bashkuar disa persona në një, dyshohet se nuk janë deklaruar paratë për të gjithë.